Ja ku jemi rikthyer në studion ton, kam mbritur Meri Gjini këtu. Përshëndetje Meri, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Mirë se erdhe Meri. Gri, gri na shkoi kjo javë kështu si pa. Bardhëzi, bardhëzi. Në fakt në pjesën më të madhe ishte gri, se ti ishte bardhëzi, kishim të qarta, po ishte gri. Dhe nisi kjo shija e pak si e trisht që të ejnte në darkët, kështu që ke edhe vazhdon të jetë sepse kemi hënë mbi Neptunin në këto momente që flasim. Planetët Meri se është nata kadrit sot. Mos e ngataro mirë. Ditë mbare, ditë bukur, gjithve kështu të paharuar qofshin ata që kanë humbur në çdo rrënjë, në çdo familje, dhe t'i kujtojnë me shumë dashuri për herë, kështu që për këtë është nata e kadrit. Ndërsa për ne të gjallë kemi një hënë mbi Neptunin, gjë që vazhdon atë shijen pak të trisht. Megjithatë, përsëri është një javë e cila ka momente të mira, sidomos për çështjet e ekonomisë, por një pjesë të mirë pavarësisht shenjës. Jemi në ndikim pothuajse të drejtë për drejtë të eklipsit që pavarësisht se ndodh të diel të enjten pas dreke, duke sigurt do ta ndjejmë e kemi ndjesinë sikur është gjatë gjithë kohës dhe gjatë kësaj jave dhe gjithashtu kemi dhe një hënë të re, një hënë e re në fakt që duket sikur qëllon nga një ran kemi eklipsin, nga ana tjetër një hënë të re që është tek dashi po në limite, se është në gradën e fundit të dashit dhe duket sikur është korrigjuese për nisjet iniciativat që keni nisur rreth një muaj përpara, për ata që kanë pasur, do të duhet të bëjnë korrigjime të cilat kanë dalë si problematika gjatë rrugës. Pra është një hënë e re korrigjuese më shumë se sa nxitse iniciativave të reja. Dhe këtë korrigjim e nxit dhe përshpejton njëkohësisht edhe Mërkuri në të kundërt që do të kthehet ditën e enjte. Kështu që të premten do të jemi zyrtarisht me Mërkurin në të kundërt dhe me këtë hënë të re e cila shënon edhe atë periudhën disi konfuze që kemi folur në fillim të muajit kur folëm për muajin prill. Që do të thotë çështjet e forta politiko-ekonomike të Evropës, të rajonit, të Evropës, të lindjes mesme, të luftës në Ukrainë. Pra, nga njëra anë, ka një etje të fort për pushtet, e cilë do të njëtë shumë e fort në pjesën më të madhe të shteteve dhe sidomos në për Evropën që interferon të këne, dhe nga anë tjetër, do të fillojnë edhe kundërshtit e forta. Pra, ka një është një fillimi një periudhe në fakti që do të tregojë dhe tendencën se si do të shkojnë çështjet politiko-sociale-ekonomike në të gjithë botën. Ky eklips i diellit, nuk kam folur, dhe në qëse mba një mund, gjithmonë flasë për shëndetin emocional të këti tre vjeçari. Ky eklips në fakt do të nxjerrë pikat e para të dobta të mbrishtësive të emocionale, po njëkohësisht edhe të shëndetit mendor. Kështu që do të duhet të jemi pak të kujdesshëm me njerëzit që na rrethojnë që shohim tendenca për një formë paqëndrueshmërie. E mira do të ishte që të ken punuar me veten, por që kjo është ngelet në kuadër të fjalës. Pra një hënë me ndikime të forta të jashmet, me një qiell i cili është me energji të fort, por që, si që thash, faktori të papritur do tjetë shumë i fort, por jo detyrimisht vetëm për vështirësi, sepse një pjesë e mirë do të kenë mbyllje të rëndësishme, çfarë kanë të bëjnë me bankat, çfarë ka të bëjnë me shkresa, çfarë ka të bëjnë me detyrime ndaj shtetit, ndaj ligjit, çfarë ka të bëjnë me çështje pronësie, pra përshpejtojnë gjëra të rëndësishme që i kemi të mbartura prej kohësh, dhe sidomos për çështje që nuk kanë përfunduar në muajin e fundit, në ciklin e fundit të hënës. Kështu që përveç se pjesës së ankthit, do të duhet të shijojmë anën e mirë, po njëkohësisht se më ndoshta e haroj të qëndrojmë larg situatave të ankthit, sidomos ata që kanë probleme me tensionin në fakt, sepse duket sikur të dëgjojnë shpesh para infarkt, panik atak, do dëgjojmë kështu që do i lidhin me zemrën, por që detyri nuk lidhet me zemrën drejt për drejt, se sa me tensionin dhe me panik atakun. Pra, është më tepër emocionale, pavarësisht se një pjesë e mirë mund ta ngatërrojnë me organin e zemrës. Kështu që larg përplasjeve, larg energjive negative dhe ku gjejmë ambient ngrohtë aty të qëndrojmë. Dielli do të filloj të jetë me momente shumë të forta nisur ka pas ditja e ditës së nesërme. Konkretisht për shenjën e dashit, për të zgjidhur çështje ekonomisë, për të çfarë ka nisur, çfarë detyrimesh kanë pasur, është një javë që do t'japi mundësira shumë të mira dhe eksaktësisht dita e eklipsit do të rezultojë shumë e mirë. 20-21 janë dy ditët më të mira për çështjet praktike të tyre. Korrigjimet
nuk kanë për t'i shmangur me hënën e re të vetja vet dhe me mërku në të kundër në familje të dytë të pse kam bindin që korrigjimet do t'jenë më tepër për këndvështrimin e tyre ndaj gjërave sesa praktike. Pra, ose do të ndryshojnë këndvështrimin, ose do të ndryshojnë mënyrën apo pritshmëritë e tyre. Pra, e kanë me veten ndryshimin, jo në çështjet praktike. Kalojmë tek dema të cilët do të duhet të jenë të kujdesshëm nisur nga dita e sotme. Gjë e parë që do të duhet të kujdesen është për fizikun e tyre, ndoshta ndaj ftofjes, ndaj viruseve të kohës, apo ndaj alergjive, duke qenë që ky eklips është në një hyrje katërkëndore me Plutonin tek Ujorët, pra do të preki shumë pak të lindurit ditën e fundit ose momentet e fundit të dashit dhe ditën e parë dhe të dytë të demave, kështu që të lindurit në 10 ditën e parë të demave, por në përgjithësi, pothuajse për të gjithë do të duhet të jenë të kujdesshëm me fizikun e tyre, ndërsa për sa i përket humorit, duket sikur do të kenë momente të tërhequra, por që mirë do të bëjnë në fakt, duke qenë që Mërkuri është tek ata dhe është shumë afër urarit, kështu që tërheqja është mençuri në kur janë situata të tensionuara. Vim të binjakët të cilët me Venusin tek vetja, duket sikur janë ambiente sociale, ato që do të japin dhe ngjyrosjen e bukur, por njëkohësisht nëpërmjet diskutimeve sociale mund të gjejmë zgjidhje apo të marrin ide apo të lindin ide në zhvillimet e tyre praktike. Duke qenë që Marsi është në familjen e dytë hartës së tyre, pra është shumë afër me binjakët, duket sikur instinktivisht ngacmimi më i vogël i çon sa më afër zgjidhjes më të mirë të mundshme. Gjithsesi, humori në ditën e sotme do të jetë i ndryshueshëm por pazarar. Kalojmë tek aporjet të cilët kanë Marsin tek vetja në hyrje të pozitive në kuptimin e shtimit të intensitetit të veprimit të Marsit, por që kjo nuk do të thotë që është pozitiv ajo për cilën luftojnë, kështu që do të duhet të jenë të kujdesshëm. Kanë filluar në sakt që në 20 ditën e fundit të Marsit të flas për gaforen, që duhet të jenë të kujdesshëm nga këto problematika të kohës, kështu që do të ishte mirë atë problemin e panik atakut në fakt e thash eksaktësisht për gaforen gjatë kësaj jave dhe sidomos të mërkurë, të enjtë dhe të premten në mëngjes. Kështu që kujdesi me të pjesën e shpërthimit të momentit. A kam kalu javë në kalumë. Po. Po e keni këtë javë, po sot Meri. Qisesi, keni qirë datën 20 mars. Gjisesi, përsa i përket hënës e re, është një hënë që do t'ju detyroj edhe pa që në gati të merrni iniciativa të reja profesionale. Kështu që unë kam folur që në fillimet e vitit që gafore duhet të mendoj një degëzim, një ndryshim apo diçka për të shtuar në karrierën e vet, sepse do vinte një moment që ndryshimi do të ishte shumë i prekshëm, kështu që për ata që kanë përgatitur apo që i kanë nisur, s'ka periudhë më të mirë për zhvillimin e ideve të tyre. Për të tjerët, duket sikur janë i gjenë disi të papërgatitur, megjithatë do ta gjejnë shumë shpejt veten në një ritëm normal për ta. Kalojmë tek Luanët, të cilët do të duhet të qëndrojnë në larg xhelozisë me. Rrim të themi prapë. Kemi kohë tani, ju lutem, ju kemi lutem se jemi me minutazhin lere këtë tani. Ja, nuk flasim për atë, flasim për çështjet praktike dhe shëndetin emocional. Kalojmë tek Luanët, të cilët do të duhet të qëndrojnë në larg xhelozisë brenda në familje, në pra familjarët ose të martuarit e Luanëve do duhet të jenë të kujdesshëm në ditën e njëjtë dhe ditën e premte në raportet e afërta të tyre, sepse duket sikur ndjesia e xhelozisë apo ndoshta një rivalitet i fshehur është ajo që mund të prishë humorin. Megjithatë, familja është tematika qendrore. Plutoni është babë ballë tyre, është ka diçka shumë të mirë në marrjen e pushtetit ose të profesionit ose të ekonomisë ditën e mërkurë dhe ditën e enjtë. Gjë që do të rrisë shumë vetbesimin e tyre në raport me atë çfarë presin profesionalisht. Praktikisht rezulton një javë shumë produktive për Luanët. Emocionalisht këtu ka pyetje. Në varësi se si do të zgjedhin që të sillen. Kalojmë tek virgjëresha të cilët me këtë hënë të re për të korrigjuar çështje shumë të rëndësishme së veçantë, që do të thotë jo çështje të momentit ose afat shkurtër, çështje që duan që i kanë dhe duan t'i kenë për shumë gjatë në jetën e tyre. Me këtë eklips dielli gjithashtu dhe me Mërkurin në të kundërt, ndërsa për sa i përket ditëve të para, çështje që përkasin familjes edhe për virgjëreshën, nisur nga dita e sotme, ndoshta do të jenë në dispozicion të njerëz për të ndihmuar apo për të afruar kontributin e tyre, por shumë tepër emocional apo në ide apo në mendim sesa praktikisht në persona që i kanë shumë afër me vetes së tyre, të familjes apo të familiarizuar me ta.
kalëm tek peshorja, të cilët është faktori të papriturës, ai që do të dominojë gjatë javës, si për mirë, por edhe për vështirësi. E mira që ndronën në propozime apo diskutime të mira të punës, por njëkohësisht edhe në mënyrën se si do të ndihen në raport me veten jashtë ambienteve të punës dhe të shtëpisë. Se në ambientet e punës dhe në ambientet e shtëpisë duket sikur mund të dalin në sipërfaqe. Çfarë është pika e dobët, si për mirë dhe për keq? Pra mund të dali më mira e raportit nëse është një raport solid, ose mund të dali ana e vështirë. E njëjta gjë ndodh edhe në raport me njerëzit me të cilën bashkëvepron, kështu që ti përfshihesh në këtë gjë sepse Saturni ndikon në 10 gradën e parë, kështu që do të na tolerosh ne nëse të nxjerrim ndonjë anë të vështirë tonën. Kalëm të kakrepat, mos më shiko se e thashe. Më shkojita duke toleruar, dhe më thënë nuk e... Do të bëshë dhe këtë javë si për eklipsë. Do të hapës kursë. Ka një nivel fjodora ku mund t'ja përdemësi. Ajo do t'a bëj këtë javë se Saturni është e kumë, kështu që e kam me mua, kështu që unë shpiju me të vogla si javë. Edhe unë nuk isha ato, u gjenë ngritë. Kje kishe javës që kaloj, këtë javë e kam më radhën. Vazhdojmë. Kalojmë të akrepat të cilet. Dy janë problematikat e kësa javë me këtë eklips. E para dhe për akrepat ashtu se kurse dhe demat e në qështet të fizikut të tyre, të fizikut në drejt për drejt të shëndetit, por gjithashtu dhe qështet që përkasim profesionit. Tematikat e profesionit zgjiden lektësisht nëse ruajnë tonacionit, sepse urani është eksaktësisht balë për balë në qëndër, kështu që interferon po thuajset e të gjithë të lindurit brënda shenjës akrepave, kështu që do shumë kujdes në analiza dhe në diskutime me njerëzit në ambjendet e punës, ndërsa në shpi duket si kur si do që të jetë pozicionimi tyre, duket si kur përfshien ose mbështilin me shumë dashuri dhe përkujdesje. Ka një të papritur të mirë dita e mërkur dhe ose e entja para dite në varsit të gradve të djelit, por që do të shiojnë ata, do të dinë ata, pra nuk ka forum. Mund tjetë në lidhe me erosin, mund tjetë në lidhe me lekun, mund tjetë në lidhe me diçka që e presin prej kosh, por është diçka që i gëzon. Kalojmë tek shigjetarët të cilët, me që për të zgjidhur problematikat e shkaktuara nga fundi i javës brënda familjes, është do të kanalizohet energjia e tyre nga dita e sotme deri ditën e mërkur. Ndërsa nga e mërkura dhe në vazhdimësi, dalin të papritur apo ose intensitet në lëvizjen e tyre në çështje që përkasin profesionit. Për ata që janë të lindur në 10 ditën e tretë të shigjetarëve, duket sikur fati do të japi mundësinë për të ndjerë shumë të privilegjuar ose me buzëqeshje të fortë. Bashkimi planetar i ditës së mërkur në darkë dhe të enjtës deri në datën 4-5 të majit, edhe pse mërkuri është në të kundërt, mund të sjellë gjëra që kanë menduar që nuk kanë për të marrë kur, ose që në mendjen e tyre i kanë mbyllur ose mendojnë se nuk arrijnë. Kështu që pritshmërit për veten t'i vendosin nga e mërkura dhe në vazhdimësi. Sot edhe nesër janë me çështjet e familjes që do të duhet të zgjidhin dhe të korrigjojnë. Kalojmë te britsjapët me çështje që i përkasin familjarëve dhe britsjapët. Ka pak luhatje të humorit, por çfarëdo lloj gjë që të ndodhi nga dera dhe jashtë duket sikur nuk interferon fare tek ju. Është çfarë është brenda nga dera dhe brenda. Dhe kjo është ju jep një rol shumë të mirë dhe në fakt keni për t'i zgjidhur, dhe njëkohësisht keni për të shijuar dhe rolin e duhur brenda shtëpisë. Pra është një javë që pavarësisht se si shpreheni, do të ndiheni shumë produktiv në zgjidhjen e çështjeve të çfarëdo lloj natyre që ndodhin dhe që kanë familjarët tuaj. Kalojmë tek ujorët, është periudhë jashtëzakonisht shumë e mirë për të zgjidhur çështje që i përkasin ekonomisë drejt për drejt. Është nga dita e njëjtë deri në datën 17 të majit, kështu që do të duhet të planifikojnë kohën, të rregullojnë agjendën për të zgjidhur çfarë kanë për të zgjidhur në lidhje me lekun. Nuk do ishte keq në fakt për të hapur dhe iniciativë, për të marrë dhe iniciativa të lloj të fatit, ose të kredive, ose të kooperimeve, apo të diskutimeve. Sepse është periudha që vërtet mund të zgjidhin çështje, se mund të arrijnë pritshmëritë e tyre, se pas datës 17 maj do të duhet të punojnë mbi bazat që do kenë siguruar, që do kenë strukturuar dhe që do kenë ndërtuar, që i ka nisur në fakt që nga 2020 në dhjetorë. Kalëm dhe tek peshqit me hënën në hyrje të drejt për drejt me Neptunin në pasdidin e ditë sotme, duket si kur pavarësi se tendenza për të qënë disi më mirë me humorin se qishë në fundin e javës, por gjithse si brishtësia ose hiperndjeshmëria e tyre është ajo që do të ngjyrosi vazhdimësin e ditës sotme dhe paraditën e ditës nesme.
shumë më mirë me çështjet emocionale dhe personale nga dreka e ditës së nesme dhe në vazhdimsi, edhe pse kjo hën re në limitet, duket sikur do të ndihmojë të lindurit vetëm në ditët e fundit të shenjës për sa i përket çështjeve të ekonomisë, se për peshqit edhe kjo javë do të nxjerrë problematika ose mund të nxjerrë argjim ose mund të nxjerrë detyrimet që ata si kanë planifikuar. Java që kaloi pati disa momente të mira për ta, por duket sikur shumë shpejt do të gjejnë vendin ose do të stresohen me këtë pjesë, kështu që ekonomia është ajo që do të impenjoj në të tërën peshqit. Dalin detyrimet të papritura për peshqit. E, po tani... Pra, është një javë që ka momente të mira, por nga ana tjetër është java që është ajo periudha fiks që themi të turbullohet, që të kthjellohet, e kemi turbullira për të kthjelluar dhe për të lartësuar. Tani jemi aty te. Te turbullia. Ta i pellgu. Do e heqim dhe këtë. Jo, nuk është pellgu, është turbullir. Pellgu është kur ka ujre të ndënjura. Asnjëri nga ne nuk do të qëndrojë në ujre të ndënjura. Ne trazohemi. Është lëvizim. Lëvizim. Pastaj do të qetësohemi. Që të kthjellohemi. Shumë mirë. Ja pra kështu, kjo është ideja, e dini që kjo do t'jetë një javë ditë e turbullt, merrni me sportivitet, eklipsin e kemi aty, si do që t'jetë? Ska sherre, dhe nëse dikush reagon në ndikim të emocioneve, hapim rrugë. Hapim rrugë. Kaq. Kalajmë. Sa e thjesht është me e thënë të hapim rrugë dhe sa e vështirë është për ta bërë. Shumë lajmë. Por gjithsesi duhet përpiqemi. Faleminderit shumë Meri që hapi javën me ne këtu sot. Santana Anajt, kemi përfunduar kështu pra këtë tan edhe për sot. Ju falenderoj që na ndoqët. Shpresoj që ta keni javën sa më të bukur në vazhdim. Bashdoshimi nesër. Mirupafshim.